Në një distancë prej 3 km nga fshati Pirok, mund të ngjiteni lart në fshatin Rakovec, një fshat malor me një panoramë madhështore. Rakoveci, një fshat i mrekullueshëm me shtëpi të vjetra, me kulturë tradicionale, ambient unik dhe mikpritje të ngrohtë. Fshati Rakovec është i pasur për nga bukuritë natyrore, atraktive dhe magjepës për syrin e njeriut. Peizazhi bukur natyror dhe pozicioni gjeografik e bën që ky fshat të jetë me pamje mbreselanese. Nga lart, thuajse mund të shikoni gjithë pologun. Kemi ardhur këtu në fshat për të njohur edhe nga afër banorët dhe të shikojmë se çfarë pasionesh kanë ata. Tani do të rrofehet bletari i njohur i cili e dëshiron shumë punën e bletave, e ndjekim Matej. Jam një bletar jo shumë i vjetër, kam pas një 15 vjet para kësaj kohë, jam larë për para me bletari, pas edhe i kupuj ka me bletari pak malet një pakun, dhe i kam pak si në zemër, si në qeje, që e problemi me, po, e punë si me plët dhe në të shirë. Me kënaqësi, po. Si është të punosh me bleta? Po, shqipni, me bletari e duhet, për kësëpari duhet të doni bletar. Kjo se nuk e doni, atëre, ko të keni? Unë e duhet, e kam zemër, dhe e punoj për qejep, jo për biznis, po për qejepin të. Se qem t'i kam jashtë, këtu kohë në hupin me këta, e nëshë shtungën që më shkon edhe kohë, edhe mire me ta, që është të. Shpirtarisht që atrovi, se rraste edhe i silmo. Po, ka rraste në që se i nervos me ndoj, ose me ton në altë, me vrapime, ata nuk duhen, e duhen qëtë, dhe që është të shkon kjo rëndi i bletës. Sa kohë që ti? Po, janë unë i bachit e 20-30, asë sa mundi të mbraj me punën, se kene punën e vete dhe ato. Punën nuk e kaj në trant, punën me dojë. Me fuqi, kemi punën specifike, që duhet të të bëbësh ata që e di që e duhet. Por dhe ti duhet të bëbësh atë e në vete, ti duhet të bëbësh atë që e në e tonë ti. Qështu shkon e në kjo kjere. Të jenë familje, po, që cilja e ka mbretreshën e vetë. Nuk bashkohon, sulmohon dhe njëre, kur është dhe një familje me pohët, dhe një me dohët, e sulmohon e ta. Por e ka një që cilja, koshere e ka e manën e vetë. Se mene me vdeka ama atëre pak një bërë një tolëvi, apë në zgjerën tre, kjo se kanë mundësi, kjo se kanë mundësi, duhet të ndimush. Sa një kosh që në këtërë, sa një atë në zgjerën? Pa të më varët kretë prej kohës. Vitin e kaluar, mjallët e bagremit kështë dalë që 10 ditë. A shimja ta pak kohë ka ka nëftohet, elektrim me shi, gjimet me ndoj që se mbah koha duhet të mbrejnë atë që duhet të mbrejnë se janë të mleje tash ka gjithë sa janë të mleje më përpërsisht vjetë këm zjerë 15 kg në koshere që me të shofën e që dhe dalë a e varë këtë kohë Po, është, por shteti është shumë i dobët, shumë nuk finansonë këto gjerë, bletari, apo mbutësia, që blektori pra para, nuk në kanë dhënë, gjënë, vesh kënë gjatë pendat, kurse qësimjet nuk i kanë paraqitë bletet, vitin e kalur dhe një vit për pare, i paraqitë në dhënë ka 500 dinar
në kosher. Ta 509 në kosher? Po, në kosher. Ajo ti thua se një gjithë kilë e mjaltë, as dhe në tjetër. Po, apel një kërë, po, si jo, po. Si është po, biznesi shumë i mirë, është... Si shëndecën për njerë? Po, pa tjetër. Ajo është një, ban një ilash mrekullu, shumë bleta, që si për cilësit në smenë smungje, afron, indimon, e largon, ka smungje që e largon. Si ata që e kanë të prokulozën në mëshmushinit, ato e hek, e largon, e pastron, e ka disa smungje që i largon. Mirë po, duhet në këtë rast, shteti duhet të tepe pak më tepër, që të zhvillohë që të këtë njëri kurajo që ta vazhdoje të rritje në umblin. Pasë unë një mosh, në gjështë di vjeqar, pa ka rrini që e duho në bletën, ma duhet i në të ndimo e shtë që të rritin bletën, bletarin. Pasë të më të zhvillohë biznesin? Po, po, pa tjetër, që është të shkronaj. Tani do të rrëfehet kryetari bashkësisë lokale i cili tregon për historikun e fshatit dhe kontributin e banorëve dhe atyre që jetojnë tashmë në Perëndim, sakrificën dhe dashurinë që kanë për fshatin Rakovec. Unë do të kisha thënë se ky fshat është fshat malor me lartësi mbi tetare 750 metra katror. Nëse më pyetni rrugën e kena të asfaltuar prej Piroku deri në fshat e kena në vitin 2015 me asfalt të ri cili e ka ndërtuar i mjeri Azbi Idrizi. Une, sekretari bashkësisë lokale, kom ardhë në vitin 2020 dhe mendoj për këto 4 vite kena më rritë shumë me fshatarët, me mërgjëntarët, me shokë të mi që kom në bashkësi, në bashkësi që jene bashkë këtu, në këshilë, mendoj se kena bo në hirje të fshatit e kena shlujt fshati Rakovec, është e Shatërvani, të cilin e kanë barua tre vlezrit të Betullahut për babën e vetë dhe e kanë grejtat vullnetarisht e kanë bë, deri aty edhe deri aty e kanë çuar edhe rrimën elektrike, e cila është kena ndryshim publik prej të Shatërvani deri në qendër të fshatit e kanë rregulluar ose e kanë rregulluar vetë ne fshatarët e kanë prunë edhe pse kena ndryshim tjetër të komunës. Prej aty kena, nëse më pyetni edhe atë për blegtor, në fshat kena edhe blegtor kena, ne kena blegtori do me thonë që kanë kapsh të majme, të lobve, kena 4 janë ato, edhe njëni ka një 50 copë, tjetëri ka 30, 20, 10 e kështu me ra. Po nuk duhet t'i harrojmë edhe këto që janë bletarët, edhe ato kena një 5, edhe ato mirën me bletari. Banor, fshati ka prapërsi 700 banor, shpi ka 145, të banume momentalisht janë një 95 shpi, të tjeret janë mërgjintar të... Kanë shku në për vendet të tjera, të e shku në Itali, në Gjermani, në Zvicër. Ma tepër ne kena pas në Itali, por ta shko në fundit shku në Zvicër. Përshka këtë kushteve tjera e kanë... Numri në zonësëve është kena nën vjeqarën, prej klasë të parë deri në klasë në 9, 83 në zonës, i plëson kushtë e shkolla është e re, palë kryetarit të komunës të cilin në ka mundësu të jese një ndrimi shkollës, do me thonë të kjese vetëm para ditë, në basë ditë mos të kjese përshka këtë shpenzimeve. I falemdrojmë edhe njëherë kryetarit të komunës Bogovinës, Joni, i cili këtë bitë në fshatin Rakovec ka investu një rrugë ose një punë të madhës që bëni me begaton, një 600 metre katëror, gjatësi në ka 600 metre gjatësi, rruga, dhe me thonë me begaton të ri, apërsisht 600, edhe atë e kënë një rrugë të re, cilë është ka kashat në e thona, nuk ka qenë ma para, por tashë e kënë hapë në vetë, edhe e në e mundësoj të në e bëjmë me begaton.
Nëse shkojmë në atë veçanti që ka fshati jo në fshati Rokovec, është afër fushës, kur thomë afër fushës, afër fshati Pirok dhe Bogovin, me lartësinë e ka 3 km. Pre fshatrave qirë, pozitën e kene më të mirë, kushtët i kene më të mira, infrastruktura është më mirë, në gjithë pikpamje qoftë atë infrastrukturë të fshatit që kena, neve në kam betë tash për tash, kena nuk kena kanalizim edhe nuk kena ujësilsin e kena, por nuk e kena rjetin e ri, e kena rjetin që e kena pasë më parë. Për darës më do të kisha thënë se kanë ndryshuë shumë, kanë ndryshuë koha, kanë ndryshuë, si dhe tëmë, të rritë, pasi çdo njeni e bënë si mbas dëshirës së vetë, tu e shkuë në për restorante të ndryshme, në për hajengje të ndryshme, në shpi janë shumë të ralla, ato veç ai që nuk ka, pa e bënë në shtëpi, a më tash për tash jo. Tu ka qenë një tradit, mjaftë madhe për para, darsmave, vishin ustalarët, dy ditë rrishin këtu, edhe mirëshin nusën me kala, po me diçka tjetër, se nuk ishim këtë rrugë që i kena sot në edhe. Tash ajo ka vdek, nuk është, po edhe nuk mendoj se do të vijem ma ajo ko. Une momentalisht jam i ullut të kroni i madh, ashtu e ka emnin, kroni i madh, si që shivni vetë është me tre rjedhje të ujtë, këtë e ka ndërtuar tre vlezër, Ramadani dhe gjemte Ramadani, dhe më të nëmbi emnin e kanë, tre vlezër të cilët ka punojnë në Zvicër, e ka ndërtuar me vetë kontributin e vetë. Që se shivni, dhe më thonë, ne fshatarët vetëm kena qenë vëzhgus, por u kena ndimua në pikpamje fizike, ose me do një begaton, do një gjanë tjetë, dhe më thonë, u kena ndimua, ato e kanë, vetë e kanë ndërtuar. Isha për ta përmente dhe ujvarën që i kena poshtë, mendojmë se do ta përmisëm edhe pa kushtet më të mire të ujvarës, do ta ngrena ma nalë që të jese ma bukur kur të hinë njërzit në fshatë, edhe ki fshat duhet të përmendet se ka edhe një parking, do me thonë nuk o qendra, por e ka të shkolla, mbi shkollën, ati është parkingi që duhet, pa marë barëse isha, do t'jese misafire, do t'jese i vendit, do me thonë, veturat tu nuk parkohen gjatë natës prej orës 9 deri në mëngjes. Ki vend është i lirë, për shkak të kushteve atmosferike mund të kjese vërshime, mund të kjese zjarë, mund të kjese tërmete, njërëzit dinë ku të grumbullohen dhe ku të drejtohen. Por me gjitha të tashmë jemi mësuar me rëfimet që ikja nga vendi është bërë trend, jeta në fshat është bërë paksa e zbrazur për shkak të ikjes së të rinjeve drejt perëndimit për një jetë më të mirë, thot një banor i fshatit. Po, privatne. Në bujqësi ose? Preshtu, bujqësi s'ka këtu, ma, bujqësi e ma këtu ka vdikë. S'ka, ha? S'ka, më pasë dhe, kitë ke nikë për jashtë ke shku, që to që kemi mbeti imi këtu. Se keni mbeti? E stijene si të thëmë, stijene si të thëmë, kam betë pak, kitë në Gjermani, në Zvicër, në Itali, e këta. Unë e këtu më verëm që shumë gjenë këmë kësit, të vla jemi në dimuj, e në më këmë pasë e vënati, shita ka një më të më qikë, shita, a, s'ka këtu, këtu s'ka le vërdej më, shkujem në gjatë mështë, këtu s'ka. Fshati ka qenë i bukur, ama tash pak duhet e ne prej pusht për shembull, komuna në kanë ndimu. Komuna në kanë ndimu, në ka dhërës. E, pa këtu mungon, tash mungon një, si të tëmë një ambulansë. Mungon, shkollën e kemi të mejrë. Në ashtë pa ambulanë qenë? Pa ambulanë, që e në mungon. A keni bëndë një kërkesë? Po, me ndu që kanë bënë kërkesë. Edhe nuk jenë përgjigje? Ska la përgjigje, po e di. Sa ka mendu, për që mu, sa kujtu, kjo është i katundin, ne i thona, o të bërë i katundit. Ki ka punu, ka nga rejnët. Rinia ka nga rejnët, në këtu rinia, pi për jashta, si thonën, kanë qurë. Se për të kanë fshati është shumë e mirë. Amë rinia kretë ikin jashtë, kretë ikin jashtë. Ikin se ska këtë, këtu onë me 200 euro, 300 euro më jërsh. Gjemani, jam në Gjemani, dhe shkuje bërë e, si të thëmë, e jetën e
stabilizat, ne? Indre și letrat atone, crete, ne? Për që i fi? Familjen e di ma kur dhe marrë me veti, di se ku dhe qoje, nuk i jesë në rrugë o sëllët. Këtu që ka dhe bësh? Këtu ka ndërtu o shpeja e kretë jo, që i sma jo, kiti jashtë. Me gjitha të do të rëfejmë edhe ca bukuri që ofron kjo fshat, Rakovecë është një fshat malor midis maleve e pyjeve, një bukuri e rral natyrore, klim të shëndechme dhe ajer shumë të pastër. Së fundmi banorët treguan që fshatin e vizitojnë edhe të huajt për shkak të bukurive magjepse që ofron natyra dhe pse jo në të ardhmen të shndërohet në një pikë turistike.